Përshëndetje, miqtë mi. Mirëserini në kanalin tim Teatarot. Për lexime personale më kontaktoni në Instagram Teatarot2025. Dhe tani do të marrim disa mesazhe të hëngjëve. Na thon hëngjët për ditën e sotme. Mesazhet e tyre. Kërko ndihmën e të tjerëve për gjërat që ti do të bësh në jetën tënde. Ki besim, pra gjithmonë me atë besimin që ke brenda vetes tënde, për gjërat që do të ndodhin. Asnjëherë mos u bë pesimist, pra asnjëherë mos mendo negativisht. Dhe mos u prekupo, thot, mos u bë shumë i prekupuar në gjërat që ti do të bësh, sepse çdo gjë varet nga ty. Pra, çdo gjë varet nga ty për të realizuar ëndrrën tënde. Ti ke çelësin e suksesit. Pra, ke atë çelësin kryesor të zgjidhjes së këtij suksesit tënd. Medito për të gjetur përgjigjen e duhur. Sepse duke medituar, ti do të marrësh një drejtim të ri në jetën tënde, me këtë dritë në dorë. Gjithmonë duke kërkuar ndihmë, ty do të vi një përgjigje pozitive, një pohë e madhe në jetën tënde. Këto ishin mesazhet e hënjëve për ditën e sotme. Faleminderit shumë, miqtë mi.